Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, ky është edicioni qendrori lajmeve këtu në ekranin e kanalit 7. Ndër të tjera do të ndiqni. Shpallen masat e reja anti-Covid për 2 javë lëvizja kufizohet nga ora 8 e mbrëmjes deri në mëngjes. Gjimnazet online zgjatet sezoni i provimeve. Lideri i opozitës Basha publikon programin për turizmin, rritje me 15% në vit të vizitorëve të huaj, dyfishim edhe i vendeve të punës. Gjykata lënë në burg për 45 ditë tre infermiere dhe një sanitare në spitalin Shefqet Ndroj që i akuzohen se morën lek nga familjarët e pacientëve. Ministria e Kulturës nis verifikimet pas akuzave për vjedhjen e logos të Teatrit të Operës dhe Baletit, tender i kushtoi 1.8 milion euro. Njemi më gjërësisht me edicionin informativ. Duke filluar nga mbrëmja e sejntes, hynë në fuqim masat e reja të cilat do të zbatohen për 2 javë. Ndalimi i qarkullimit do të nisë në orën 20 të mbrëmjes dhe do të zgjas deri në orën 6 të mëngjesit. Baret dhe restorante do të jenë të mbyllura në këtë fashorare, ndërsa gjimnazistët do të zhvillojnë mësimin online. Komiteti Teknik i ekspertëve ka njoftuar masat e reja kufizuese, që do të hynë në fuqi nga ejntja për një periudhë 2 javore. Deri më 25 shkurt, ndalimi i qarkullimit do të nisë nga ora 20 e mbrëmjes deri në 6 të mëngjesit. Me përjashtim të emergjencave shëndetësore dhe për arsye puna, ndalimi i aktiviteteve të bareve dhe restoranteve, klube, lokale, nga ora 20 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit, me përjashtim këtu të shërbimit delivery, shkollat e mesme në zonat e riskut të lartë, ku përfshihen bashkitë Tiranë, Fier, Vlor, Berat, Durrës, Gjirokastër, Lezhë, Lushnje, Pogradec dhe Kamës, do të aplikojnë skenarin e tretë, pra atë të mësimit online. Sezoni i provimeve për universitetin rekomandohet të zgjatet për të siguruar kombinimin e provimeve online dhe atyre në auditor. Përsa i përket dyshimeve për qarkullimin e varianteve të reja të virusit edhe në vendin ton, Silva Bino bëri me dije se janë dërguar 50 mostra për analizim në Londër, por nuk ka një afat se kur mund të mbërrin përgjigjet. Janë mostra, si që thamë, të përzgjedhura nga reinfekcionet, nga ato që ne kemi dyshuar së bashku edhe me disa laboratore privat që mund të kjenë mutacion. Ekspertët e cilësuan situatën shqetësuese, duke vënë duke edhe shtimin e pacientëve të moshave të reja, të cilët janë pas të mundje të tjera shoqëruese. Në qofse në periudhën e parë, ne kishim mosha të reja që kishin një faktor risku, janë të gjithë mosha të reja që janë pa së mundje kronike dhe realisht janë në situatë të rënduar nga ana mjekësore. Si pas Komitetit të ekspertëve, 2 javët e ardhshme do të përcaktojnë nëse në përfundim të kësaj periudhe do të ketë shtim apo lehtësim të kufizimeve në vijim. Ministre e Arsimit e Viskushis qaron se si do të realizohen provimet e kombinuara në universitete. Sezoni do të zgjas më shumë se zakonisht dhe stafet akademike do të vendosin se për cilat lënd testimi do të bëhet online e për cilat në auditor, me grupe me maksimumi 15 studentë. Pas vendimit të Komitetit të ekspertëve për provimet të kombinuara, Ministra e Arsimit Evis Kushi ka sqaruar udhëzimin për universitetet në lidhje me sezonin. Si pas Kushit, fakultetet duhet të zgjasin periudhën e provimeve. Sugjerojmë që kohëzgjatja e sezonit të jetë më shumë se 45 ditë, për të mundësuar distancë midis provimeve dhe për të parandaluar mbi populimin e mjediseve të universiteteve. Kjo do t'i ndihmoj edhe studentët që të kenë më shumë kohë për t'u përgatitur në këto provime. Ndërkaq, Ministri i Arsimit i kërkoi universiteteve të mos i penalizojnë nga testimi studentët, të cilët nuk kanë marrë pjesë në procesin mësimor online. Sugjerojmë që mungesat e studentëve në leksionet apo seminaret online të mos i penalizojnë ata për pjesëmarrje në provime, duke vlerësuar vështirësit objektive që mund të kenë patur një pjesë e studentëve gjatë kësaj periudhe. Ndërkaq, çdo institucion i arsimit të lartë duhet të hartojë një rregullore masash për realizimin e provimeve fizikisht në auditor. Ndarja e studentëve të bëhet në grupe dhe orare të ndryshme. Numri i studentëve në sallë të jetë jo më shumë se 15 veta, duke garantuar distancën e nevojshme. Kohëzgjatja e provimeve të jetë jo më shumë se një orë,
mbajtja e maskës të jetë e detyrueshme. Higjenizimi i mjediseve të bëhet në mënyrë të vazhdueshme, e sidomos për sallat para dhe pas çdo provimi. Ministra Kushi bëri të ditur se do të jenë vetë universitetet, të cilat do të vlerësojnë se cila lënd duhet të bëjë provimin në fakultet dhe cila online. Policia ka shpërsuar kontrollet për zbatimin e masave anti-Covid. Uniformat blu kanë gjobitur bizneset dhe qytetarët që kanë shkelur rregullat, ndërkohë OSHE ka bërë me dije se këtë muaj do të nisë dhe vjelja e gjobave të para në faturën e energjisë elektrike. Ndërkohë që Komiteti i Ekspertëve njoftoi ndalimin e qarkullimit të çdo personi pas orës 20, policia e shtetit, duke nisur nga kjo e mërkur, ka shtuar inspektimet në rrugët e Tiranës për të ndëshkuar të pabindurit. Në lagjet dhe rrugët kryesore të Tiranës është vënë re një shtimi efektiveve të cilët kanë gjobitur çdo qytetar që nuk mban mask anti-Covid. Por kishte edhe nga ata qytetar që kanë kundërshtuar uniformat blu. Policia e shtetit është vënë sërish në gatishmëri të përforcuar pas vendimit të Komitetit të Ekspertëve. Deri më tani janë vendosur mbi 60.000 gjoba në total, ndërsa nuk mungojnë rastet e qytetarëve që janë gjobitur për herë të dytë. Ndërkohë janë me qindra biznese që janë gjobitur pasi nuk kanë zbatuar orarin e mbylljes së aktivitetit. Burimet bëjnë të ditur se numri i gjobave të vendosura është rritur sidomos gjatë ditëve të fundit. Ndërkohë këtë muaj nisë edhe vjelja e gjobave të para. Si pas burimeve, mësohet se do të vilen 1200 gjobat e para, ndërkohë shumë të tila janë këthyër mbrapsht për shkak se të ndëshkuarit nuk figurojnë të kenë kontrat me OSHE-n. Protokollet e sigurisë nuk respektohen as në qendrat shëndetësore ku rreziku i infektimit është më i madh. Në urgjencën e Elbasanit, dhjetra qytetarë presin në grumbull për të marrë shërbimin mjekësor. Këto janë pamjet e urgjencës e Elbasanit këtë të mërkur. Dhjetra qytetarë ndonë se me maska kanë neglizhuar masat anti-Covid, duke mos mbajtur distancë nga njëri tjetri. Të vetë dishëm për rrezikun e përhapjes infeksionit, ata thonë se janë të detyruar të qëndrojnë grumbull, pasi nuk respektohet rradha për kryerjen e vizitave mjekësore. Bëjmë vizitë gocë, të shikë do të zërradha dhe rikë është po, do të zërradha. Po të shimë do të zërradha në to, se vëmë tjetëri për para. Për ne. Për vizitë. Dë fërmeqëm, për vizitë të zemë, për të sionë. Kemi sa dushkime, gotë po qatë bëjmë mëqë. E njëta situatë është edhe brënda ambjenteve të urgjensës. Aty ku numri i qytetarve që presin për të marrë shërbim, është akoma edhe më i madhë. Elbasani është qarku i 4 në rangë vëndi që ka numri më të lartë të personave të infektuar me virusin SARS-CoV-2. Dhoma Gjermane e tregtisë ka arritur në përfundimin se biznesi në Shqipëri është goditur rënd nga pandemia. Në anketimin e përvitshëm rezulton se 70% e subjekteve i konsiderojnë të pamjaftueshme paketat ndihmëse të qeverisë. 2020 ishte një vit që thelloi problemet e ekonomisë shqiptare dhe kjo ndodhi jo vetëm për shkak të COVID-19-s. Në anketimin e përvitshëm të Dhomës Gjermane të tregtisë rezulton se edhe pritshmëritë për këtë vit janë të zymta. 43% e bizneseve të anketuara janë përgjigjur se situata gjatë 6 muajve të ardhshëm do të jetë e keqe, ndërsa efektet negative të pandemisë do të ndihen për të paktën një vit. Në prezantimin e këtij anketimi, ambasadori gjerman në Tiranë vuri theksin tek skepticizmi i kompanive gjermane lidhur me klimën e biznesit në Shqipëri. Si për marsit, ankohen për munges transparence në procedurat me shtetin, por edhe munges të siguris lygjore. Ndaj për diplomatin gjerman është e nevojshme që ky realitet të ndryshoj duke vjuar me reformën në administrat dhe atë në drejtësi. Në gjetjet e anketimit evidentohet se mbi 70% e bizneseve janë shprehur se paketat mbështetëse të qeverisë ishin pak ose as pak të dobishme në aktivitetin ekonomik. Ndaj kërkesa e tyre është përshtyrje të mëtejshme të pagesës së taksave dhe detyrimeve, si dhe aksesi në garancitë shtetërore për të përfituar kredi të jetë më i lehtë. Programi i opozitës për turizmin synon të rrisë me 15% numrin e vizitorëve të huaj çdo vit. Lideri demokrat Basha u angazhua edhe për dyfishimin e vendeve të punës në këtë sektor.
Partia Demokratike ka shpallur turizmin si projektin e madh kombëtar. Gjatë publikimit të vizionit të opozitës për këtë sektor, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka premtuar se vetëm si pasojë e zhvillimit të turizmit gjatë 4 viteve të ardhshme, do të hapen 40.000 vende të reja puna. Unë angazhojmë të rrisim kontributin e drejt për drejt nga turizmin e ekonomin ton nga 8 në 10%. Angazhojmë të dyfishojmë kontributin në punësim nga rritja e turizmit në ekonomi nga 40.000 në 80.000 vende pune. Basha ka premtuar zgjatjen e sezonit turistik duke zhvilluar edhe turizmin malor. Kështu ne do të dyfishojmë kohën e qëndrimit të turistëve të huaj në vendin tonë. Do të japim atyre më shumë arsye stimuluese për ta vizituar Shqipërinë. Si rrjedhoi këtyre masave, qeveria re angazhohet të rrisë numrin e turistëve të huaj me 15% në vit. Basha ka theksuar se programi Partisë Demokratike është plotësisht i realizueshëm, duke u bërë thirrje qytetarëve që në 25 prill të largojnë me votë kryeministrin Rama. Nëse dikush nuk i plotëson angazhimet, nuk meriton të rrinë detyrë pas 4 vitesh, e jo më të kërkojë një mandat të dytë apo të tretë. Shqiptarët nuk e meritojnë këtë, sepse ata nuk janë pa shpresë. Partia Demokratike ka premtuar edhe uljen e TVSH-s për të gjithë operatorët në industrinë e turizmit në masën 6%. E hartimin e paketave financiare për të mbështetur sipërmarrjet në zonat rurale e malore. Kreu i Lëvizjes për zhvillim kombëtar Dashamir Shehi kërkon që Lulzim Basha të mbyllë marrëveshjet me të gjithë aleatët. Procesi sipas tij duhet të finalizohet sa më parë, në mënyrë që opozita e bashkuar të fokusohet vetëm te fushata zgjedhore. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka fat deri 24 shkurt për të arritur një marrëveshje me partitë aleate, pasi ky është momenti final për regjistrimin e koalicioneve. Të gjitha partitë që janë pjesë e aleancës së opozitës kanë paraqitur kërkesën për të regjistruar në zgjedhje si e vetmja rrugë që sigla e tyre të mbijetojë pavarësisht se do të garojnë me listë të përbashkët kandidatësh. Sipas kryetarit të LSHK-s Dashamir Shehi, ka ardhur koha tashmë që Basha të mbyllë negociatat me kryetarët e partive aleate e të përcaktojë qarqet ku ata do të garojnë për të nisur fushatën zgjedhore. Opozita ka nevojë një herë që të mbyllë këto thoshe themet e para zgjedhore, shpejt e shpejt e shqip, a ka mundësi më brënda deri në gjysëm të shkortit që ngelen 6-70 ditë, dhe më thëmë, për fushat puro për gjithë. Kjo është e para nga, që të shmbylli pjesën administratës zgjedhore. E dyta pasaj është që më brënda një programit madhë, edhe masiv, si që ka bërë Partia Demokratike duke zbrit detajet procesit, të identifikojmë 5-6 pika që janë kryesore edhe mbi të cilat do shkoj t'ja përsërisim elektoratin shqiptar. Këto janë gjërat që mbeten. Sipas Shehit, 25 prill është momenti më i mirë që koalicioni opozitar të kthehet në pushtet. Ky është i vetmi, nuk ka më opozita. Domethënë si. Mbas kësaj dite për Shqipërinë fillon putinizmi, vjen Erdogani, nuk ka më Shqipëri. Shehi ka artikuluar një paralajmërim të fort për liderët e opozitës nëse koalicioni humbet 25 prill. Nëse do jetë shumë vonë edhe disa nga këto kolegët opozitarë që mendojnë që mund të rinë gjithmonë në opozitë si shefa, është nga e gabume këpo. Ditën që opozita nuk ka një fitore këtë rallë, e fitore të madhë do jetë e nesme do jetë shumë vështirë. Deri më tani, Lulzim Basha ka mbyllur marrëveshjen me kreun e Partisë Agrare Ambientaliste Agrontuka, por ende bisedimet vazhdojnë me të gjitha aleatët e tjerë, veçanërisht me Fatmir Mediun e Shpëtimi Drizin, të cilët për shkak të peshës elektorale të partive që drejtojnë, kërkojnë më shumë se një vend të sigurt në listën e kandidatëve për deputet. Partitë politike do të marrin 130 milion lekë nga buxheti i shtetit për fushatën zgjedhore. Komisionet parlamentare kanë miratuar kërkesën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke vendosur në dispozicion të forcave politike dyfishin e fondit të zgjedhjeve të vitit 2017, që ishte 65 milion lekë. Rritja e financimit nga buxheti i shtetit është vendosur me konsensus mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste vitin e kaluar. Kërkesa fillestare e Partisë Demokratike ishte që buxheti i shtetit të financojë 100% fushatën zgjedhore, duke i shpallur të paligjshme financimet private. Kërkesë kjo që nuk u mbështet as nga Partia Socialiste, por as nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Pas negociatave u vendos dyfishimi i financimit nga shteti dhe vendosja e një kontrolli më të fortë mbi financimet private.
Ndryshe nga zgjedhjet e kaluara, fushata elektorale e këtij viti do të zhvillohet kryesisht online. Socialistët besojnë se pavarësisht kufizimeve të pandemisë, edhe kjo formë komunikimi me votuesit do të sjellë rezultate pozitive. Për herë të parë në historinë e zgjedhjeve në Shqipëri në sheshet e qyteteve përgjatë fushatës zyrtare elektorale për parlamentarët e 25 prillit nuk do të mbahen mitingje. Sido që të jetë ecuria e pandemisë, çdo takim i Partisë Socialiste me elektoratin do të zhvillohet virtualisht. Në fushatën klasike, edhe kur të hymë në ditët e fushatës zyrtare, fushatën klasike nuk do ta kemi, nuk do kemi as mitingje, as sallat mbushura plot, as sheshe të mbushura plot, as flamuj, as muzikë ngre gjithë atmosferën. Takimet do të jenë po kështu siç jemi duke i bërë dhe do të japim rëndësisë pa diskutim takimeve online. Edhe pse në filozofinë e socialistëve takimi ball për ball me qytetarët për bërë një nga armët më të rëndësishme të fushatës elektorale në funksion të marrjes të sa më shumë votave, duke si qasja e re ajo të komunikuarit në distancë është po aq e favorshme. Në takimet online ti ke mundësi të takosh shumë njerëz, të bashkëbisedosh me shumë njerëz, duke qenë distant prej tyre dhe duke mbajtur masat. Një smur më pak është më shumë se sa një vot më shumë. Besim plot se Partia Socialiste, elektorati do t'i besojë një mandat të tretë qeverisës. Largimet e antarëve kryesisht të Lëvizjes Socialiste për Integrim drejt PS-s, Arben Pëllumbi ishe. Votuesit, më shumë se sa idealizmin shofin, se ku ata gjenë më mirë veten e tyre dhe se ku interesat e tyre të jetës së përditshme gjenë mishërim. Partia Socialiste ka shtuar numrin e vetë në 2 muajt e fundit me rreth 4.000 antarë të rinj, po jo të gjithë këta vinë nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Kur afatet për dy vendimarje të rëndësishme, vota e emigrantëve dhe pilotimi i votimit dhe numërimit elektronik po ngushtohen, majoranca e kërkon QQZ-s të mos presë dakordsinë e palëve politike, por të zbatoj atë që është e parashikuar në kodin zgjedhor. Nuk është dëshirë e partive politike, është detyrim ligjor i cili duhet të zbatohet. Ne si forcë politike mund të bëjmë dakord se mund të mos bëjmë dakord, QQZ-ja duhet të bëjë pilotimin e votimit elektronik në një zonë në 2 apo në 10 e vendosin ata. Në Tiranë, në Korçë apo në Fier prapë vendosin ata. QQZ-ja ka kërkuar një konsensus, por dhe pse pati këtë konsensus nuk e pengon në askush QQZ-n që ta bëj pilotimin. QQZ-ja duhet të bëj të gjithë hapat e nevojshme që të bëj të mundur votën e emigrantëve. Është detyrim ligjor që emigrantët japin kontributin e tyre. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka firmosur kontratën me Smartmatic. Kompania do të bëjë identifikimin elektronik të votuesve në 25 prill, një proces që do të kushtojë 19 milion dollar. Smartmatic do të jetë kompania e cila do të na identifikojë elektronikisht ditën e votimit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nënshkruan kontratën me kompaninë ndërkombëtare e cila njihet për eksperiencën e saj në procese zgjedhore në disa vende të botës, së fundmi në presidencialet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Fondi që Smartmatic do të përfitoj për të mundësuar identifikimin e zgjedhësve për mes teknologjisë është 19 milion dolar. Me nënshkrimin e kontratës njës procesi përgatitjes për zbatimin e teknologjisë. Vision Plus mëson se partit politike në 17 shkurt janë ftuar që të sillin antar të tyre për të bërë prova për mënyrën e funksionimit të pajisjeve. Në zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit për herë të parë, çdo votues para se të shprehë vullnetin e tij politik, fillimisht identiteti i tij do të vërtetohet përmes gjurmës së gishtërinve. Ky kusht i sankcionuar në kodin e ri elektoral synon të jap fund fenomenit të votimit më shumë se njëherë nga i njëjti qytetar apo aty familjar. Identifikimi biometrik deri më tani mbetet e vetmja pike e përmbushur nga marrëveshja mes majorancës dhe opozitës së bashkuar për një proces drejt sigurisë për mosvjedhjen e votës. Mbeten ende të pazgjidhura si politikisht, teknikisht dhe financiarisht dy dakordsitë e tjera: pilotimi i votimit dhe numërimit elektronik dhe vota e shqiptarëve me banim jashtë vendit. Gjasat janë që ato nuk do të përmbushin angazhimin e palëve politike për të shkuar në zgjedhjet e 25 prillit me zbatimin e plot të kodit të ri elektoral. Tri infermiere dhe një sanitare e spitalit Shefqet Ndroqi në Tiranë u lanë në burg nga gjykata. Për 45 ditë prokuroria do të zhvillojë hetime të tjera për të mbështetur akuzat e shpërdorimit të detyrës dhe zhvatjes së parave nga familjarët e të sëmurëve me Covid. Gjykata ka lënë në burg tre infermierët dhe sanitaren e Shefqet Ndroqit, të cilat ishin të përfshira në skandalin e zhvatjes së parave tek pacientët dhe familjarët e tyre. Tokat e zeza vendosën arrest me burg me afat 45 ditë. Mira Bushi, Sheqeri e Koçi, Sidorela Çela dhe sanitaria Ruki e Hoxhaj akuzohen për shpërdorim detyre dhe zhvatje parash pasi bashkëpunuan me ish sanitaren Tire Aldervishi. Sanitaria Rukije Hoxhaj është shprehur se nuk është bashkëpunëtore e Tirës. Ajo ka deklaruar para gjyqtarës se nuk ka marrë asnjë lek nga Tirja, por ka punuar me ndershmëri.
Në seancën gjyqësore, organi i akuzës deklaroi se tashmë ka nisur hetimi edhe për ushqimin që futej nga familjarët brenda spitalit të izoluar. Nga ana tjetër, pala mbrojtëse e infermierës Çela kërkoi lirimin e klientes së saj. Sipas saj, hetimi duhet nisur fillimisht për mjekët dhe më pas me infermierët dhe sanitaret. Por prokuroria deklaroi se janë faktet që tregojnë se Çela merrte lek në këmbim të përdorimit të celularit nga pacientët. Ndërkohë sot, gjykata e apelit kundër krimit dhe korrupsionit liroi nga burgu infermierën e infektivit, e cila vodhi 80.000 lek nga pacienti që ndëroi jetë. Ronida Hysit ju caktua arrest shtëpie për shkak se ka një fëmijë të vogël dhe është e divorcuar. Struktura kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka shpallur fajtor 14 arrestuarit për trafikim të klandestinëve, të cilët në bashkëpunim me njëri tjetrin falsifikonin pasaportat për udhëtimet kryesisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanada dhe Mbretërinë e Bashkuar. Për 13 nga të arrestuarit është caktuar 52 vjet burg në total, ndërsa për njërin është vendosur trajtim në psikiatri. Hetimi ka zgjatur afro 3 vjet, ndërkohë që klientët e tyre ishin kryesisht shqiptar nga vendet e lindjes së mesme dhe Kina. Debati për logon e re të teatrit të operas dhe baletit ka bërë që Ministria e Kulturës të nisë verifikimin pas dyshimeve për plagjiatur, por antarët e juristë që përzgjodhën projektin fitues kanë evituar komentet lidhur me denoncimet se logoja është e vjedhur. Ky është logoja e re e teatrit të operas dhe baletit, të cilët artistët e denoncuan si plagjatur dy ditë më parë dhe që ka kushtuar 1.825.000 lekë. Në krye të juristit, cila e ka shpallur fituese mes 14 versioneve të ndryshme, ka qenë artisti Helidon Haliti, i cili ju shmang pyetjes nëse logo është e kopjuar. Nuk pranoj të hyj në diskutimin estetik apo në diskutimin subjektiv, gjë që kam bërë shumë vetë, nuk pranoj absolutisht në këtë, sepse në fund fundit un pas një dosje, nuk pas një logo. Fakti që ka kaq shumë të përngjashme e bëjnë suksesme në fakt të logo. Sipas Alitit, para shpalljes së fituesit, të gjitha logot e dërguara nga kompanitë garuese ju nënshtruan një kontrolli të thjeshtë. Krahasim në Google dhe nuk kishte asnjë orientim të tillë dhe nuk e bëm vetëm me logon fituese. Këtë e bëm me të gjitha logot përkatëse, madje me logot e tjera kishte disa përkime. Regjizori Nikolin Gurakuqi, i cili ka punuar për 43 vite në opera, e quajti të panevojshme ndryshimin e logos. Nuk kishte pse të ndryshoj logoja, sepse urkos këtu teatri. Po e marim të qënë, dakor. Pse duhet bërë e logo që së përfaqëson asgjë? Aty nuk tregohet as ana kombëtare e institucionit, se ti vërtet, ti thua teatri kombëtar i operës dhe baletit, po e dini ju që operas asgjë si kanë ngelur kombëtare. Gurakuqi shkon më tej, duke e cilësuar problemin e logos si më të vogli në institucionin e TKB-s, i cili sipas tij tani është pa busull. Ky është një staf që e ka çuar operën në drejtim pa ditur, për mua e ka çuar një tubim. Opera jon nuk ka produkt artistik cilësor sot që të konkurrojë në për festivale ndërkombëtare. Në 4 vjet janë bërë vetëm 5 opera. Kur para saj intendantët e tjerë kanë bërë 8 premiera në vit. Kompania fituese Pika Production reagoi nëpërmjet një statusi duke justifikuar përdorimin e buxhetit, jo vetëm për logon, por edhe për materialet e tjera. Sipas tyre, akuzat për vjedhje janë të pabaza, ndërsa Ministra e Kulturës Elva Margariti do të ngrejë një grup për shqyrtime të kësaj çështje. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë natën e mirë.